Lloj bisede ishte për atë gjë me Juelën që ndodhi. Për hipotezën që hodhe ti, që thashë mos e zhyt më në baltë. Ti je të përdor kullatën tënde për të ecë në lojën tënde. Ti bëra Mateon që asnjë gjë s'ke keni jashtë, edhe je super fake. O Greta, ku e di ti që s'do kemi asgjë jashtë? Ku e di ti që s'do kemi asgjë jashtë? Ku e di ti? Ku e di ti? Ku e di ti? Po ti që ke kjo Brikena best friend, shoqe best friend, s'kam parë. Mbrojti gjithmonë. Ti përveç akuzave dhe argument. Me kunatën tënde që unë i rregulloj vetë situatën, nuk ka nevojë. Unë jam lojtare e fortë, do ta nxjerr nga shtëpia, unë kam kohë me nxjerr nga shtëpia, është armikja ime më e madhe. Kundra. Jemi në lojë, po i di unë se si, po çfarë loje, po ti për loje po i di unë çfarë flas me të, sa po ti për lojë për shesh raportin Jemi lojë. Dhe ti ke thënë shumë gjëra që ç'a bën ti për lojë? Po normal se s'e bëj për lojë, nuk ka bën për lojë, jo si ti. Që për lojë që ç'a bën me Edhe keni ardhur me gjitha kartat. Se si insinuaj më herët, po tash insinuam, se pesharake. Po Po ma herë pesharake. Nuk kam hyrë unë si kunat. Nuk kam hyrë unë si kunat, edhe nuk kam akuzuar unë kunatën time 100 herë e kam dalë në prime e shpërfytyruar, duke akuzu që mund të ketë pas lidhje jashtë, ti ke thënë Selini është fake. Edhe di pse ke pati, ti ke dash me kriju situata dhe ke ditë që ajo do ta fali dhe nuk do të sulmoj. Ke thënë, më mirë i krijoj situata me Selinin, Selinin e ngre, situata krijoj dhe në jetën ku ajo nuk më sulmon. Strategjia jote. Po, Kur kam thënë që është falso që përcjell një mesazh jashtë që këtu po lozet një lojë që nuk është realiteti. Kemi qenë bashkë në lavanderia. Selini është 70% falso. E din shumë mirë. Me kriju situatë pra. Jo, për përcjell një mesazh jashtë. Mua Selini nuk më sulmon ke thënë. Ma mirë kriju situatat me Selinin, ma fal. E nuk sulmon edhe vazhdoj kriju një situatë tjetër. Nuk jetu e pa i motër. Ju bëni lojë bashkë, po pse budallej jemi ne më. A jetu e pa që asaj jo Nëse jemi budallej. O Greta, a jetu e pa. Kam qenë ndonjë moment falso unë se din se. Po i ke thënë asaj për falso. Ma ke thënë mu, Selini është 70% falso. Gjysh deshte me nxjerr bllok, a e pa. Jeni falso, ju s'doni njëra tjetrën. Brikena e din gjithë Ore, ma ke thënë mu me gosë konkretisht për Selinin. Ke dhoma e lavanderisë. Ke thënë Selini është 70% falso. Po, Brikena, Po, ti, E ka thënë Greta me Greta. Ti mundohesh në këna mënyra. Jo e ka thënë Selini, e ka thënë Greta. E ky është fakt. Për loj, ti këqyr me shfrytzu. Çfarë situata ki këtu mrena përveç raportit tënd që këqyr gjithmonë me nxjerr venza? Nëse ke qenë në Big Brother, më jep llogari. Po pra, po Jepi llogari publikut se ta thanë, po del gënjeshtare, po del gënjeshtare. Ka qenë kundër Mirit që në ditën një. Ka dalë preferume që dy javë të para. Po pra, shumë bukur, dhe unë kam qenë kundër Mirit, kundër Juelës, kundër Rogertit, kundër shumë njerëzve këtu. Çfarë ka? Ore, vajzë e dashur. Ti shumicën e situatave i ke kriju me Selinin, e ke kundërshtu. Ke shpif, ose e ke akuzu, ke dalë prime, shumë keq, edhe unë ta kam thënë drejt për drejt. Greta ti po merr rolin e kunatës keqe. Ti fitoje prime-et në atë mënyrë, Selini nuk të sulmonte, ti situatën e fitoje. Ti nuk i guxim m'ja thonë fytyrë gjana, ti s'ke guxim m'ja thonë. Shyqyr që të erdhi momenti me fol dhe ti, po flisja me Mateon, që ti s'ke pikë lidhje në këtë mes. Se po të la me fol, më le me fol dhe ti mu. Tash, ti asaj s'ke guxim m'ja fol gjana të fytyrë. Dul situata me Rogertin dhe doli insinuove sikur se familja saj ka thënë se me Rogertin do futet mrena. Dhe ti e tregu lojtar i zgjuar me teori konspirative që bashkëpunojnë po lojtar i zgjuar që kjo më ka njoh. Unë e Greta konfirmoj kjo jo. Çfarë do të thonë kjo? Konfirmoj kunata. Je kontradiktore. Unë kam dy informacione tjera që kjo më njeh. I kontradiktore dhe me fol për babën që jam butë s'është mirë. Por vlla, nuk është e kam deklaruar për informacion, e kam deklaruar për informacion. Jo, jo, unë jam e drejtë për informacion që më njeh. E kam deklaruar për informacion që më njeh. Ti e fute familjen. Unë do me konfirmu që më njeh për vlla. Për informacion s'ke pse. Për dajat e tuaja e Po vlla, si urova si gjë. Po ndërhyn tash. Nuk ka e pra tash. Dëgjoj një sekond. Po jam unë budalla që dëgjoj një briken që ka një muaj. Shkove te familjen e Selinës, te familja e Selinës mu më ka tregu që do hyr Rogerti, kur e din shumë mirë që ajo ka thënë nuk e njoh Rogertin. Dhe ti thjesht do me nxirr keq atë në çdo moment. Në çdo moment. Çdo moment. Ti ke thënë unë do e nxjerr jashtë, është armikja ime më e madhe. Është anë e Luizi insinuove sikur se ka një person tjetër jashtë. Luizi të bëri pyetjen. Po doni që keni pas lidhje, që keni punë, që keni një. vit. Jo, Po hajde Brikena tani, se nuk je larë e shplarë me Florin. Luizi bëri pyetjen ti, je dhe ti. A ka ajo dikon jashtë dhe ti kështu? Për ty kanë dalur shumë hipoteza. Pse se deshe me kriju situatë që ajo kurse kishe ka lidhje jashtë. Absolutisht, unë në qoftë se do ta kisha po do kishe dalë. Në cilin moment, në cilin moment unë i kam thënë Luizit po ka lidhje. Në cilin moment? Ja ke konfirmu kështu me sy. Absolutisht, po ti kupton dhe dul prime, e dashur, dul prime për atë arsye. Po tani.